Ndërruar ndëruar të lëshikus, mirë se vini në emisionin Parotla, që si zakonisht transmitohet për mes valve të radio televizionit Kosovës, kanali i parë, gjdo të martë ora 22.00 dhe me retransmitim gjdo të mërkur ora 12.00 ditës. Santë në emisionin tim, në vazhde në shumë personaliteteve që kemi pas këtu në studio, shumë autorëve të libra dhe shumë veprimtarve, kam fëtuar profesorin e Universitetit Publik të Kosovës, Zotin Nusret Plauna. Nusret, mirësi keni hartë. Falem dhe shumë, e shumë, mirësi keni hartë. Kemi një kod gjatë që kështu e kemi pas plan mjëftu në emision dhe na keni nderu ju për shkakt të punës dhe vejpres që keni ba. Une po e filloj për shkakt brezit tri që kanë lindë në bas ardhjes Natos në Kosovë, për shkakt rinist fmive tonë, pak ma heret po e lëma të pjesën e ilegales së po ju nifeni në opinion si njëri prej zërave më të mirë të radios Kosova e Lirë. Më spjegon pak si është formu kjo radio dhe në cilat kushte keni punu në atë kohë gjatë luftës. Të ju thëmë të drejten opinionit jo vetëm shqiptar, por edhe të indërkomtarë i është indërkomtar, e njohur dhe fakti që gjatë luftës kanë funksionuar vetëm dy institucioni informative të luftës u shtrisë lintarët Kosovës, dhe ato kanë qenë Radio Kosovë e Lirë dhe Agenci e Lajmeve dhe Kosovë Presë, të cilat kanë qenë mediumet më të besuara edhe për mediat ndërkomtare, sepse ato kanë vepru, janë themelu dhe kanë funksionu deri në kapitulim në Serbisë fashiste në Kosovë, sukses dhe kanë qenë bindëse, sepse kanë dhënë informacionit më të sakta nga vje pare zjarët, këti vetë ke qenë luftetarë dhe bashkë luftetarë dhe bashkë gërbjimtarë i jemi dhe i ke e, prek, dhe më thonë, jo nga televizioni, jo nga ekranit, ato nëngjarje dhe ato periudat të dhimshme, por krenarit kombit ton, dhe prandaj i adinë rëndësinë dhe peshenë edhe emisionit që do ta kemi emisante dhe që po e bëjmë tash, e kështu që ajo radio dihet mirë filli që është themeluar bashkë me Agencioni Lajme Kosova Presë me 4 janarë, të vitit 1999 me vendimin e shtabit për gjithë shumë të ushtëris qëllërimtarët Kosovës dhe përpjekjet e shtabit për gjithë kanë qenë që shë në vitin 1998 të themelohë dhe të filloj transmitimi i radios i programeve të radios Kosovë e Lirë dhe të agjension të lajme Kosovë Pres, por dihet mirë që lufta i ka dhe batisat dhe zbatisat, peripetit, sakrificat e mëdha, të luftetarëve dhe të bashkë luftetarëve tanë dhe përpjekit e tyre kanë rezultu që me 4 janër 99 veç të filan programi edhe është interesant pa modesti po e them se në historin jo vetëm Balkanit e të Evropës por asë në historin botërore nuk dihet ose nuk nuk njihet ndonjë shembull që ka funksionuar një radio e luftës për 6 muaj rresht. Dhe kjo është e veçantë e radios kësaj. Mirë, e arsyeja pse pyetan në çfarë kushtesh keni oh. Po. është se kur të kam vizituar e më kujtohet si sot ka qenë një shtëpi private, ha, pikërisht ashtu. Ne e Aslan Berishës. Po, e, kushtet janë të jashtëzakonshme, vjen i granatu, keni lëviz herë në vend, herë në vend. Pra ndaj shumë gjarje që ju kolegë ti keni përjetu se unë jem për periferik, kështu mos nuk mund të krasohen për punën e luftës as me ju as me të tjertë, kam qenë pjesë periferike ju jam pështetës logistikë, por na duket si andër, a duket edhe ty sëtë si andër në për ato gjana që ke kalu të edhe kolegë të tjerë? Shumë e vërtet. Bile këte, jo rralë herë, u a them edhe studentëve dhe studentëve të mija, që ka qenë e pa imaginuashme të themelohet, të funksionoj dhe të veproj sukses një radiostacion për gjenshtë muaj rështë, duke i pas parasysh edhe këto fakte që i thatë ju, granatimet e përditshme nga i gjithë arsenali i mundshëm i forcëve barbare sërbe, edhe policiore dhe ushtarake. Dhe ju edini që fund shekullin 20 ka ndohet dhe e lovë dhe fillim shekullin 21 -të teknologjia elektronika, teknika kamri në, në ekstrem, dhe më thënë nështë avansuat shumë, sa që e, gjdo dit, pushtu e si të tanë, pushtu e si shëkullarë sërbë, e ka pas me dje ku jemi, e ka ditë sakt ku jemi, gjdo dit në ka granëthu nga, sidëmës nga e, u dhe kryqë i Komaranit, aty gjdo dit kanë arëd kamionat nga Prishtina, me raketat tok-tok, pastaj nga i gjithë arsenali mund shumë me mina hesa, gjitha kalibrat llojet e kalibrave të mundshëm të armatimit deri edhe me kaset bombë, të cilat kanë qenë të ndaluara, të të përdoren ndaj popullatës civile, sepse ne ju edeni kemi pas dikon rreth 100 mijë shqiptar në malet e Berishës për rreth, në më hanë barra o shtrisht të Kosovës ka qenë dyfisht, edhe lufta e, e për ditëshme dhe e drejt për drejt me forësat barbare serbe, sepse kemi qenë të rrëthuar, në rrëthim të hekurt, ma, ma te përse 5.000 ushtarë kanë vepru, kanë funksionu dhe kanë luftu në, në, në ato bjeshk dhe për rreth atyre bjeshkve, dhe për ndaj barra dyfisht fisht o të Kosovës që ta mbojnë në gjivë në saj edhe gjithë atë civile, pa e rrezikuar asnjërin prej tyre që të bie në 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 duart e këtyre e këtyre kasabëve, në barbarëve të të të, të Karpatëve, ka qenë shumë e suksesshme, domethënë ajo përpjekje edhe edhe ajo luftë e përbashkët e dyanshme e, e ushtrisë timtare të, të Kosovës ka rezultuar shumë suksesshëm sepse e, forcat barbare serbe nuk kanë nuk kanë arritë të deportoj dhe të futën thell aty në pozicionet tona për në shtabin e përgjithshëm të ushtërisë lëndëtarë të Kosovës, i cili ka qenë në Divjak, pastaj radio dhe agjencioni lajme e Kosovë presë në fshatin Berish, pastaj edhe uspitali ushtarat në Devjak, me një fjallë ka qenë një sukses i jashtë zakonëshëm që sot nuk mund të imaginohet që ka mund të mendo dhe i sukses, por krejt kjo është bërë duke ju falenderu luftetarve dhe luftetarve tona, të ushtërishimtarët Kosovës, mija martirve dhe dëshmorve të kombit tonë, e në veçanti krye komandantit legjendara Dëmjasharit, i cili në një farforme ka qenë rezistenca titanike e tije, pashemullë në historinë botërore, ka qenë edhe nëzitës që të femelotë dhe radio dhe agencioni lojme Kosovë presë. Sepse për herëtë parë ka ndodhë në historinë shqiptare, në historinë tonë, që të të bëhet një luft me njerëz të mëshëm, me njerëz të shkolluar, me njerëz të ngritur me akademik, me profesorë, me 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 njerëz me, me fakultete, me me me, me një përgatitje të lartë superiore të arsimit shqip dhe u unifikuaj luft dhe për hertë parë ndodhe më që shqiptarët dhe shqiptarët nga gjitha zonët operative të, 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 Kosovës u bashkuan, u koordinuan, fuqishëm dhe lufta përfundojme sukses për, për fatë mirë. Mirë, e kam një pytje se nuk du t'ju ngelim në hak kështu njerëzve. Shpesher, unë kur flasë për në e të të dhe të nishës o në gjarjo luftës, kam shumë me dhe shumë shuk me cilët nuk flasë ma, sepse idealet të una kanë deviju komplet, për me gjitha te i ndaj shuk në, epo në epoken para 12 qëshorit, në alë të nëmë, edhe në basë 12. Kësha pos me qef me ditë me kënë ke punu si ekipë, në atë kohë në, në, në radio dhe në Kosovë po. Press. Kush keni qënë si ekip? E, pytje shumë e që luar dhe do të ishte e pashmangshme të bëj një pytje. Kjo pytje nga në juaj i ndërruar e milajim. E, ashtë një punë në këtë rruzull të nuk mund të bëhet mirë dhe sukses shumë vetëm. Dhe më thonë, ajo, forma e vetëmburje e rahajgjoksave, si dhe në ato periudhe të rëndat të, të, të një luft dhëtë të shërintare, nuk do të vindë në shprejhje të bënd të njëriju asgjë pa shokët, pa misht, pa bashkëve primtartë, pa bashkë luftetartë të ti, dhe pra ndaj merita e, funksionimit të mirë dhe të sukseshën të Radios Kosova e Lirë, i takon të gjithë ekipit të Radios Kosova e Lirë. Dhe ata janë për fatë mirë gjallë të gjithë, i kanë bjetua saj luftet të të, të mërshme, dhe atyre granatimeve për të përditshme, të tregova bile edhe me aeroplane bombardues serbët më 27 mars të vitit 1999, kanë marrë guximin të na bombardojnë, dhe ma në tri dit pas fillimit të bombardimet të natës, mitë saqet tonë, dhe për fatë mirë, ekipi Radjës Kosova i Lirë kam bjetu, dhe suksesi për kontributi shkonë në adres të tyre, sepse unë vetëm s'kisha mund të bëjë asgjë dhe asë një ditë të vetme nuk do të më dëgjohi zëri, pa qenë të lirisë të gatshëm për të sakrifikuar edhe jetën, gjdo ditë jenë vrajnë plagos për balë forcëve sërbe, dhe e, ekipi i Radios Kosova Lirë dhe i agjension të lajme Kosova Pres kanë pas një motivacion të hatashëm që të funksionojnë deri në fund luftës, sepse kur i shesha të trimë dhe të trimëresha që me gjdo kusht po e japin edhe jetën e tyre që të funksionojnë këto radiostacione dhe këto këto institucione vetëm informative të luftës, ne kemi pas një motiv shumë të lartë, luftarak dhe ushtarak, të qëndrojmë deri në fund dhe prandaj ë një falënderim i veçantë i shkon profesor Ahmet Çeriçit, i cili edhe sot e kësaj dite udhëheq dhe e menaxhon Radion Kosova e Lirë, edhe pse në kushte shumë të rënda, pa përkrahen absolutet shtetit ton fatkeqësisht atë. Po, ka qenë Zoti Quni? Martin Quni ka por, qenë njëri prej gazetarëve më të sakrifikuar, sepse aj nuk kanë qëndru vetëm në zonë në Malive të Berishës, por aj ka shkuar... Reporterë. Ku, ku do që kanë ndodhë në gjarit e rëzikshme, dhe ku, ku, ku kanë ndodhë lufta në vijen e partë frontit, aj ka qenë njëri prej reporterëve më frytëdhënës dhe më produktivë, me gjithë se haku nuk i havet në asë një mënyrë dhe Habib Zogajt ka qenë njëri për i gazetarve sh të, sh -të, sh -të, sh -të shkëlqyshëm, njëri për i gazetarve shumë të shquarë, Ismet Sopi, a i ka qenë edhe maj hershëm se ne, të kështu që duhet jemi modest dhe të themi se këta burra e, kanë qenë shumë të suksesshëm dhe Korespondent të këni pastaj pos ka qenë Tahir Desku, po Morat, Morat Mosliu, e, E shumë të tjerë, ka dhe më anë tjerë, që të ndërsh tash ju him në hakë, si nuk na kujtohen, në kujtohën emnat tash për tash, por gjithë zonë operative ka pas nga një korrespondent të Radios Kosova Lirë, dhe ata sukses shumë e kanë dhënë maksimumin e maksimum tyre dhe kontributin e tyre, duke na ofruar në më hanë informacionit të sakta nga vje parë e, e zjarë dhe prandaj nga mediat ndërkomtare ne kemi qenë më të besuarit sepse kemi vepruar drejt për zhë drejti në, në, në luft. Kështu që Ahmet Qiri profesori, në zirë myrë taj komentatori një prej komentatorve më emblematik të Radios Kosova e Lirë, komentet e cilit mua më kanë dhe në frëmzim më kanë dhe motivacion të jem sa më sa më bindës në, në ledzimin e informacioneve të lajme dhe komenteve pastaj Valdet Hoti, Fatmir Dugolli, Riza Berisha. Në do një femër, a keni pas spikere, n, lajme, të lojme, gjatë luftës? Të ju thëmë të drejten, insistimi im, para se të fillon me 4 janar transmitimi radios, i programet radios Kosovë Lirë, insistimi im ka qenë, bile ke, jemi vanuar për disa ditë, që fjallin e parë më të bukurën, më të ëmbël, më të ëmbëlën për ne shqiptarët atë bot, ju flet Kosova e lirë ta thot pikrisht vajza e komandantit legjendar Shqipëri Ashari. Ka qenë insistimi im sepse më dukej një privilegje të përbuar që unë të thema të fjalë, por pengesët të më dha gjatë asaj jo, po kohë. Ja, po mendoj, gazetare, ke një pas ndo një gazetare femër gjatë kësaj kohë, së so ka egzistu Radio Kosovalirë bashkëpunëtore kemi pas, bashk nga gazetarët e oh. drejtë për drejtë jo, kështu që realisht ka pas edhe femra, okay. edhe që na u kanë bashkon gjithë edhe në logjistikë, edhe në përgatitjen e informacioneve dhe në kompjuterë, laptopa, domethënë, ka qenë një angazhim i përbashkët dhe prandaj desha të them që asnjë punë e mirë në këtë botë nuk mund të bëhet vetëm. Dhe prandaj ajo ndjenja e egoizmit dhe e, e që pas luftës u theksua shumë dukshëm te disa shokton në veçantite komandantët tanë shumë të cilët u korritën të gjithë me radhë sepse u bën milionerë dhe nuk e mbajtën burnin dhe thrim deri në fund dhe kjo është për keqardhin tonë po të thëmë drejt për shdrejti dhe po ndihem shumë keq kur po i shosh në qëfar gjendje e kanë si e lveten me gjitha to sakrifica që i kanë bërë në kohë në luftës do më thanë të tjerë kanë qenë në luftë dhe të tjerë u bën pas luftës e ndruan fëtyrën, e ndruan moralin, e ndruan karakterin kjo është përdhimbje, po të themë shumë, sinqert, por me gjitha të po du të themë luftetarë të liris kanë qenë më mëritorët, ushtarët shtarë tonë kanë qenë më mëritorët, se sa do, komandantët okay. tonë të fashë. Do fullim për këtë punën e burnisë, se për thuti, po thuti nuk e mbajten, do shtë adhe nuk e kanë pasë, në sen që nuk e ke nuk, nuk e mbajnë. Me gjasë, këtë drejtë, me gjasë nuk e kanë pasë. Por, i përmeni ato raketat në kryshtë komaranit, ato shumicën kam thonë akademia e patriotizmit shqiptarë, ka qene vendosnë në Komaran, në punktin Serb, që i kanë rej, kështu shqiptarë të rej hungarë dhe tani shumë i që një kanë bo patriot me zarë. Du me kalun dy momente për mu, për mu shumë interesante. Momente i parë në opinion një shumë, shumë, shumë pak, e përthu i se farë heqë, një vej për madhore që e ka bo Ismet Begjeti, që në opinion një si këngëtar, tani kemi drejtar të bordit, po më vjenë shumë ketë se po e përmeni, për shkak sa drejtori i bordit kisha pas po shef me fol për këtë vepër në një situatë kur ai nuk do ishte kryetari i bordit, por ne kam thonë para se më u bë kryetari i bordit se ai e ka dhuru faktikisht teknikën e Radio Kosovës. A është kjo e vërtetë apo nuk është? Shumë e vërtetë. Bile bile unë e kam cekë edhe në librin tim Rruga e liris, që është e përkthyer edhe në anglisht, kontributi i veçantë i ti tij ka qenë sepse Ismet Bexheti ka qenë edhe luftëtar liris, i Lirisë, i ushtrisë lëndtare kombëtare, dhe prandaj Burnin dhe trimërinë e kamojt edhe pas luftës, që Arhtejt. është për, për, për të habit. Për mburje, për të habit. Bravo. Të <laughs> dhe, dhe Zhe, se, që tu jam për, për mu habit. po. ashtu është. Dhe për ndaj, mund them që i takon një falenderim i veçant, edhe publik është i burrit, madhe sepse e tërë teknika e radio së ti, e ishtë radio së ti, zëri kumanovës, zëri kumanovës, është siel me muaj të tërë dhe më thonë dherë ka mëri në molit e berishës dhe është vendosë aty ku, ku edhe ka fillu transmitimi i, i programet e radios Kosova Lirë dhe për që ditë zotit, për 6 muaj rështë të transmitimit të programet e tona, ama asë një minut bre, Milahim nuk ka pas defekte vloja. Asë një minut defekte teknike nuk ka pas. E ka pru me zamër. Me zamër, po se po, po pse? Se pse Martin Quni, Valdet Hoti, Fatmir Dugodhi, e, e, e tërë ekipa Radios Kosova Lirë, kanë qenë ashtë të kujdes në mirë e teknikës, sa so që edhe në ato temperatura shumë, në të, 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 të një dimri, të një acari, të, të veçantë, shumë i madhë ka qenë aja acari i vitit në othanon, si dhe mos i dhe i shkurtit, ashtë me kujdes i mështilni ato teknika dhe gjithat aparatur me, me bëthanie, si kur të ishte fmi i hasretit. Dhe pra ndaj, nuk ka pas prishi asë një minutë. Ndërka që vones ka pas vetëm një minutë gjatë tërë transmitim të programëve tonë për 6 mujë, një minutë kemi pas vënesë, edhe të jo me fajnë tonë. Por, shtabi për gjithë shënë ushtërisë një më të arët Kosovës, e kishtë lejuar një oficer norvegjez, ushtarak, në penzion, e kishtë lejuar të vi drejt për shdrejti në bunkeri në Radius Kosova Lir, në e Lirë në malet e Pallanikot atje, ku i jepnim lajme drejt për shdrejti, dhe a ju fut 2-3 minuta para orës 4, kur ne veç përgaditëshëm të startojmë, emisionin, ai u fut branda me automatik, me pap, me aparat fotografik, me kamerë, me të gjitha i mobilizuar për të gjeruar një emision drejt për drejt se si transmetohet në mëhan programi i radios Kosova Lirë në kohë lufte dhe ai derisa u komodu dhe edhe u përgatit që ta gjeroj atë emision, megjithatë u vonuam një minutë pak sa unë, u bë nervoz Martini sepse ai e ka vëdhesh një disiplin të rrept u shtarake, edhe pa një disiplinë të tillë nuk do të kishim sukses kaq të madh siç kemi pas gjashtë muaj rresht dhe prandaj është një përvojë shumë e kënaqshme edhe pse me shumë dhimbje, po me shumë krenari. Du me të pyt tash në bas ismet bëgjetit për një njeri të cilin unë edhe ti besoj edhe gjdo shqiptar që gjenetikisht është shqiptar, për arsysë se të edhe në kësajt kanë vlaqit 500 vjetë të torqet, 100 vjetë sërbë, edhe vërtit së po djetë kanë përzi gjenë e ta, edhe në kam thopë publikisht, aj njëri që e fynë e shanë e poshtërën Adem demdemaqin, jo që e kritikanë, sëpse ndër kritikus të ideve ti të, të mendimeve jam edhonë, por kategoria që e shajnë e fynë e poshtërën Adem demdemaqin, kam thonë lirisht mund me kontrolu gjenet dhe gjenet e ty në dalin jashtë teritorit trojeve shqiptare. Ju keni pos vizit gjatë luftes edhe prej batës të adem, a po? Po, shumë edhe më spjego pak momentet kur ka orë të bacja që për mu është general i gjithë generalet gjallet vdekur se edhe adem jashore ka pos idhull adem dhe maqin edhe ne gjithë si ka qenë puna si më ka tërgu një rast tha u futa të kryqi komoranit ishte përgatitur tha rruga në rrugë tjetër dhe kishin qen gati me vro ushtar të UÇK-s të më nduqë u fut dikush. Ma ka treguar një episod shumë interesant në emisionin tim. Baci Adem ka qen vizit te ju atje gjatë luftës? Po ka qen edhe më realisht e, ardhja e vizita e ka qen një befasi e, shumë e këndshme në ato rrethana, normal, por e, guximi, trimëria dhe heroizmi i tij, un mendoj se jo vetëm në historinë shqiptare, por edhe në historinë botërore është i pashëmbull, është unikat. Bile në këtë pyetje paksa zbrtheve dhe në një farformë u përgjigjja edhe vetë, ardha e Bashkëdem ka qenë frymëzim i madh, ka qenë ngritje morale të luftarak për të gjithë ne dhe prandaj mu në karastis të qëllaj në shtabin e përgjithshëm të ushtëri qëllim të artë Kosovës dhe të shihem shumë pak minuta me te, sepse aje kishte takimin me antarët e shtabit përgjithshëm dhe unë nuk kam qenë antarët e shtabit përgjithshëm, por me gjithë atë, ardhja ti neve vërtet në ka dhanë moral që në asë një rëthon të mos dërzohemi për të luftojmë shqiptarisht, sepse adem dhe mas njëherë ka falin anë. Oke, okay, falnderit. këtu, tash përkallojmë tek puna jote pas përfundimit luftës, para për se ty në pjesën e dy të misionit për gjithë këta libra që në i ke dhuru neve, e, du të flasë për një moment. E, shumë po flitet këto detë rrëth listave të veteranve të luftës, po. une e kam një informacion për disa ish komandantve të ndershëm, të cilët me vështërsi i paguin cigaret e veta, një general shumë i famshëm për cilin besoj që o ke dëgju, o ndoshta edhe e ke taku, e për cilin ta herdesku i ndjerë më ka thonë dë vetë mit njeri ku më kushtu poezi për zgjalli, Halil Therës, Halil Bytyqit, i cili ashtë vërtet generali gradun, po i run lëpë njëri, atjen ka në temin në abri. Në kanë tho këta njerës se pas përfundimit të luftës ka qenë një urdhër i përgjithshëm, nga shtobi përgjithshëm që të gjithë komandant e bataljoneve, të nën bataljoneve të brigadave, ti dorëzojnë listat me emrat e ushtarve. Me emrat e vërtet. Emrat e vërtet të ushtarve. Dhe ato lista jënë dorëzu në shtab. Si ndodhe ndërumë që këto lista me ushtuk dhe me ushpol konkursë me konkuru njerëzit ban be, po shkojnë me ly pun në kek, me mush formular, kujt i tekët për mu bo veterani luftës. Cili ashtë reagimi e ta, ke dëgju që jënë dërzu këto lista, edhe qëfar deformime është jënë borrat këtyre listave. Të thamë të drejthën, i ndërruar Milahim, një distanë madhe kohore është në gjashtëm vite, po bëhen prej se ka përfunduar aje luftë, qëllirin me vetë faktin që u vënuan shokët tanë, bashkëluftët tarë tanë, ishë komandant të zonëve operativet, u shtërisë Kosovës, u vënuan aqë shumë dhe nuk i trajtuan mirë fill dhe luftetarët dhe luftetarët e lirisë, dhe familjet e dëshmorëve dhe martirëve të kombit tonë të cilët janë me mija, me mija që e lanë këtë tokë karbrore me gjakun e tyre të njëmë u latën kuptohet që do të bën pa drejtësi të mëdha dhe që do të hyhet në hak kësaj kategorie të shajt. Dhe fatkeqësisht ndodhet edhe kjo. Deri në atë shkallë na i poshtruan luftëtarë të liris, veteranë të luftës të ushtrisë lindtare të Kosovës, saqë një numër jo i vogël i tyre të edhin fort mirë dhe ne gjithë të gjithë shqiptarët e dimë që madje bën edhe vetvrasje dhe vetvari. Kjo është turpi i turpit që ka mund të ndodhë popullet pas përfundimit të asaj luftet titanike duke pas parasysh faktin se ushtria qendrare e Kosovës krijt bota e din që ka qenë ushtri shumë disiplinuar, ushtri e cila i ka dhënë shembull krijt botës, jo vetëm Evropës, se si luftohat tërmërisht dhe burrërisht, dhe madje arriti që nga një ushtri guerile të bëhet ushtri e rregullt e Natës, e Aleancës Atlantike, dhe këtë e ka thënë edhe generali e, Clark dhe pas 5-17 vitesh edhe më tutje të mos kënë status të veçantë luftetarë të lirizë dhe veteranët e kësaj luftë të qenëtare, për ne nuk e diçka ka mund të mëndohë dhe më keqë, dhe për andaj këto hile, këto malverzime, këto manipulime që i kanë bërë këta, këta burën thojza dhe këta trimën thojza, kur halal mos u qoftë, sepse ato komisione që e kanë bërë gjoj e vlerësimin e tyre, se kush me të vërtet kanë qenë dhe është doshë të jenë veteranë të ushtri sënimtarë të Kosovës, nuk e kryen punën e tyre më ndërë, u pa, bëtërësht që nuk e kryen, e zhagitën ashtë shumë sa që ju lanë hapsir edhe u dëbashve, edhe u dëbashve, edhe u dëbashve, të hyjnë në listat e veteranëve të luftës të ushtri sënimtarë të Kosovës. Madje, madje, për që në pësurdi edhe me i madhë, vetë ke po e ke ledzua dhe ke ndëgjua edhe të moshëve 14-15 vjeqare, i kanë shpallë veteranët luftës të ushtërisë një të ratë kësuzë, po kjo ka qenë absurdi dhe turpi mëj madhë i popullit tonë për i leadershipit të, të kësaj Kosovët përgjakur dhe të dërmuar. Po, popullën e kemë shumë e më vërtet të mrekulushëm, por fatke qështë u dhesit dhe e këti populli kanë defekte shumë të mdhada më të utje, vazhdojnë me defekte të mdhada të qeverisim këtë Kosovë të, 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 të dërmuar prej, prej për i përdrejtësive në dha që i e bëri pushtu unë shekullor, dhe për andaj është për keqardin të onë që më te përse 50 të liris kanë bërë vetë vrasi në e milajim, në munges të kushtëve elementare për jetë. As në botë nuk bënë vetë për qefë, por në munges të kushtëve elementare për jetë. Ndërka në anën tjetër, anën tjetër të medalis e keqë, në këtë Kosovë të përgjakur, u bënë qindra milionera e për fatin të, të kesh, ma di edhe edhe alamet komandant atë ushtrisë të artë këso, sa di ke milionerë dhe po bëjnë gara për miliarda, se milionet i kanë harru dhe për miliarda dhe e kthyn në një koso absolutisht tjetër në raport me atë çfarë ka dëshiruar komandanti legjendar dhe mjaftar dhe qindre mijë dëshmorë dhe martir të kombit tonë. Ti e din fort mirë që prej vitit 1824 deri në vitin 1999, më shumë se 570 mijë shqiptarë në vrah nga barbarija dhe mizoria serbe. Do të thonë më shumë se 6 milionë shqiptarë me diz Ballkanit, me diz Evropës. Dhe këto vrasje, si këto barbari i trajtojnë fort mirë librim në shtat gjuhë botërore dhe pas gjithë këtij gjallë ku të derdhë lëm. Pas gjithë atyre dhunime më tepër se 20.000 mijë nëna gra dhe motra që nuk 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 kemi në gjendje të mbrojmë dhe të bën pre viktime këtyre barbarëve, këtyre kasabëve të Ballkanit, ne të shohemi pesh mas projekteve, mas tendereve, mas hajnis, mas vjedhje, mas krimit organizuar. Alamet ministra, alamet të organizuar. Ala me të ministra, ala me të udhëheqës të popullit tonë të binë në këtë gjendje që ta poshtrojnë këtë rini, të mbetës së të papunë, pa rrogë, pa prodhim, pa zhvillim, pa eksport, pa perspektivë për jetë dhe të marrin rrugën në për metropolit Evropës edhe më tutje, kjo për është e pa falshme, si gjërështë për të thëmë. E pa falshme këto vim të një pikë që në këtë valë të krimit ekonomik, të korupcionit, degradimit, të sakatimit, vrasi shqipnore, në rol shumë të madhë, shumë të madhë e kanë lujtë edhe ndërkomtartë. E kanë vrejt që ajo përzirja kimike, kur bëhët mes Balkanit dhe Evropianve, del aq pisë përzirje, aqë përzirje në dytë. Këto kritë këtë kremë do më thonë njën zhytë ata që ishtë në administratën e unëmi, ku të qoftë Amerikanë, qoftë Evropianë, më së foljumë, për ata që ka nërë të pa patentë shoferë, vendeve Afrikane, ndi këndi. E, a e gjetën këta nësret të rejnin të një, a u takun të një klasë, të një leadership politikë, që kryoj bindjen se një jemi ignorantë, këtu s'ka funksionu kur gjaë, s'ka pos as media, as spitale, as fabrika, as institucione, apo këta njerëz erdhën qëllimisht me degradu që gjithë zonë këtë vend. E gjithën të renin apo që ka ndodhin bas lufte? Të renin, dihet që nuk ka qenë i përshtatë shumë për të bërë kësi masakre, po themë kushtimisht, mbi këtë popullë pas asaj lufte gjenocidale. Nuk ka qenë aq i përshtatë shumë, sepse ky popull nga gjiu i vet i nxori pikrisht ata trim dhe ato trim resha që e shiruan mos dy sheku i robri. Dhe ky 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 popull i nxorç ata djem dhe ato vajza që kanë të vajze që aft të ta bëjnë të bëhen bëjn ushtri aleate e NATO-s. Dhe prandaj kjo është për dhimbje të madhe dhe për ta studiuar edhe në për laboratoriumet shkencore kët defektonin kushtimisht pa dhëm gjenetik. Pse mëre zot harrojm kaq shpejt? Në më anë, defekti genetik i harresës e kujtesës e historike, edhe me tuti i ndëruar me lejmë për në edhe sot e kësaj dite. Si mund të harrohen gjithë ata njerës, gjithë ato vrasje, gjithë ato barbari, gjithë ato vujti, gjithë ato piskame, gjithë ato vaje, kur ka sapte Balkanit në kryu me kry kriminellin Milošević, bëri kërdi, bëri hata hatavmi këtë popull, të harrohen atë shpet, dhe trimë tonë, thoi zëtë pas luftës, të bëjnë një teren kretë tjetër fare në raport me që është dashë me bo, me zhvillu Kosovën, me përparua dhe me shkunë familje madhe vërpion ati ku e kemë vendin, sepse jemi raca. Me vjetër, jo vesh në Balkan, jo vesh në Evropë, por literatura botërore, po të rëgonë që jemi raca me vjetër në botë, ma dhja dhe gjuha me vjetër në botë, dhe të dalin për një raca, kështë pastër, me bukurën në botë, për racës Pelazgo i Lero Dardane, në shqiptartë, të dalim me këto më rapështi, ka shtë më dha pasë asaj luftet pas sa sa dhimbje të madhe që që i u shkaktu këti popële 200 vjetë rështë dhe të poshtrohan aqë shumë me këta ndërkomtarë, me këta faqezi që vërtet kete drejtë, plëtsirë që ata pas e kryonë dhe e përshtatën të renin me këta më trapazë aqë shumë, sa so që e lanë nën zërë këtë popële, e lanë nën zërë këtë Kosovë. Dhe për andaj popële nuk i ka fajtë, po pikrisht i ka e pa, pa bo kur fardalimi iqë absolutisht vesh nuansa, po shihet që, që, që po dallojnë se çfarë që kanë çeveris Kosovën prej 99-s edhe sot e kësaj dite që po çeverisin kanë as fajt më dha, i kanë hyrë as shumë hak ti popullit, sa so që un nuk di, nuk di si ata i, i bëjnë këto kalkulime dhe këto llogari edhe më tutje ta çeverisin këtë këtë vend të përgjakur dhe si nuk frigohen ata që një ditë as, as vare nuk do t'javle eshnat brenda në tokë, sepse kje tokë është e lame me gjak. Mirë, dhash të zotit del në i prokurore i frigohen se këta zotit kë i lutën zotit dhe shkur morë moran. Prokurorit nuk i frigohen se me pos prokuror me morë veç e raportet e auditorve. Kur gjëse shpesher po dëgjohet në opinion po thuet ku ka fakte. Unë i ledzoj në sretë raportet e auditorve të përgjithshëm. Ti është i bindur me morë gjdo raport, rand për gjdo ministri, ka 20-30 i arreston prej ministris edhe i qënë ka 30 vjetë burg vetë të mbozë dëshmive të auditorve. Do kaluim pak të veprimtaria jote, të, të vejpra jote madhore. Mbas bas luftës, ju keni botu, thatë, libre terrori i sërbis pushtu se mbi shqiptartë 1824-1999, Po, Ky libër, domethënë është a mund të them pak si kryvepra jote? Është është botu në shtatë drejt. Me plot të drejt, po. Po, folëm pak për këtë liber, tani do, do më thush në njërë telegrafike edhe për libra të tjerë. Po, realisht, këtë të drejt, që prej gjithë këtyre veprave të mija, terrori sërbis pushtu, se mbi shqiptarë, mund të them, lirështë që është krye vepr, sepse jam duke përgatitur edhe ribotimin e gjashtë të plotësuar me radh, i cili ribotim e, do të botohet edhe në gjuhën japoneze dhe suedeze dhe do të bëhet në nënt gjuhë botërore. Do të thonë këtë libër që e keni tash në dorë është në shtat gjuhë botërore, shqip, anglisht, frangjisht, gjermanisht, turqisht, serbisht dhe maqedonisht. Ai shkon mirë me avon dhurat një daçiçe se na vjen në Kosovë. Po, ka qenë shumë mirë sepse unë Aleksandër Vuçiçit ja kam çuar dhurat bile me dhe hel me post të shpejt, ditën kur ka ardha e ditë në ditën e masakrës së rëqakut, kur erdhe në vizit këtu në Kosovë, ja kam dërguar me dhe hel drejt për drejti dhe atë ja kam shkru, ja kam dedikue në shenjë të masakrës, në shenjë të 16 djetorit të masakrës së rëqakut në Kosovë, Aleksandr Vëqicit, kryeministrit Aktual të Serbisë për ta pa edhe ai vet, sa i din këto, këto barbari dhe këto mizori që janë bër, por kur i kanë libër, kur i kanë madje edhe serbisht në gjuhën e tyre, ata ndryshe do ta trajtojnë këtë libër sepse kanë menduar dhe kanë besuar që shqiptarët edhe sot e kësaj dite janë të pa arsimuar mjaftuar, pa shkolluar dhe i kanë harruar ato zeza që ua, ua kemi bërë ne për gati 200 vjet rresht. Dhe vërtet nuk ka pas kur farë kuptimi që ato të harrohen, sepse ti e din fort mirë dhe ne e din gjithë që është shambull i pashambull në historinë bëtërore, që një shtetë dhe një popull fatkesë që është që solidarizu në vazhdimë mësi me regjimet fashistë të sërbe, është solidarizu edhe populli i po e themë, po e përsëresë, një shtetë ti thurë dhe ti ekzekutojnë praktik 24 elaborate për shdukin për shfarosin kolektive të një populli dhe që ato elaborate janë të gjitha në njërë kronologikit të renditura në librin tim përkatësisht në librin ton. Pse? Unë shumë shpesh e themë edhe para e djeve vendore edhe ndërkomtare sepse në karohi se më shku në po thuj se në gjithë botën në 25 qëndrat kryesore evropiane dhe botërore ta promovoj këtë liber dhe edhe opinion vendore dhe ndërkomtar u kam thënë shumë herë këtë liber nuk e ka shkruar në sërët plana. Këtë liber e ka përgadit në sërët plana me, me dhjetra e dhjetra bashkëpontor, shkencore, intelektuale, të gjitha fushve për në tarjeve por de facto e kanë shkruar 570.000 shqiptar të vrar vetëm e vetëm se ishin shqiptar që nga vitin 1824 dhe në vitin 1999. Bile-bile, tash ributim në gjashtë më që do të delë dhe japonishtë dhe suedishtë, e kam futë edhe vitin 2000. Dhe më hanë, dhe dhe libri 1824 vitin 2000. Pse? Sepse dhe në vitin 2000, bota e din deri dikun, por ne shqiptarët e dim shumë më mirë sepse e kemi bërë mbi kurrizin ton këtë barbari, edhe në vitin 2000 janë bërë masakra dhe barbari në Mitrovicën e Veriut dhe këtu në Libër <coughs> më falni, dhe këtu në Liber janë me fotografi kush i ka bërë ato, në çelën ditë janë bërë, madje edhe edhe orët dhe minutat kur kanë ndodhur ato ngjarje janë këtu në këtë libër dhe dihet mirë filli që për këto barbari, për këto krime, po akuzohet edhe krye ekzekutori i këtyre ngjarjeve Oliver Ivanovic. Mirë, libra të tjerë cilat janë po, ashtu që mundesh më nai përmend. Them të drejtën unë nuk kam nai të rahat, por asnjë libër tim në realisht nuk e kam bërë vetëm thash me bashkëpunim shumë të mirëfillt me bashkëvepëtarë dhe bashkëmendimtarë dhe bashkëluftëtarë të artë mi dhe ma dje edhe të shumë profesorave të universitetetve tona, të i kam bërë gjitha këto libra të cilat e kanë një kronologji edhe të cilat i trajtojnë kërësir dy dimenzione të veprimtaristime publicistike dhe dokumentare. Luftën qëllimtare, titanike dhe heroike të ushtrisën qëllimtare të Kosovës dhe gjenocidin sërmbi shqiptartë. Dhe marë krejt veprat e mija dokumentare i trajtojnë të dy dimenzione dhe të cilët kanë arritë të promovohen pothuajse në, në të gjithë rrugëllin toksor, sidomos libri i terrorit së shqiptarët. Është libri i parë që kam shkruar si kam marr nga lufta dhe un te di që s'kam në edhe në luftë kam marr shënim, kam qenë një kronist i ngjarve, kam shënuar gjithçka që kemi bërë, i kam shënuar dhe prandaj janë libra të çndrushëm sepse nuk i kam hirshur, nuk i kam gjëros, s'kan as pikpami ideologjike as partijake as politike, po thjesht janë absolutisht vërteta në gjarit si ka ndodhur dhe prandaj me ndoj që janë shumë të qëndrushme. Luftoj për tjetuar të tjertë, tja kam kushtu e komandante tim, Agim Barzanel, të cilër dëshmori kombit, një luftetar emblematik, një një, një shqiponi me flatra dhe pas të ja aje kam kushtuar dhe Skander Qekut, gjithashtu dëshmorët kombit, dalgë në jetë, si pas rëfime të haqisjekut, përkatsisht babajt e ti, pas tëja ka më kushtua dhe luftetarit emblematik të lirisë Selim Berisha, një profesor i cili ka sakrifiku jetën e ti dhe ka luftuar Adem Jasharqe. Fikali vetëm në fshatin drenëftës, drenështash të, të Prishtinës, ka rezistuar dhe ka luftuar burërisht dhe i ka mbrojt kretët të fshatra për rrëth, dhe resa ato janë bartë dhe kanë ardhur në Prishtinë, ai nuk e ka filluar luftën me forcat ushtarake dhe policore serbe, dhe, dhe është një rast unikat në historinë shqiptare të luftës së shqiptare. Ja kam kushtu, domethënë profesor Selim Rishës, profesorit i historisë për cilin kam bërë edhe film dokumentar. Pastaj libri i radhës është edhe libri Intervenimi i në Kosovë, që është edhe libër i doktoraturës time. Ky është verzioni anglisht i përkthyer anglisht dhe e kam botuar në vitin 2011 dhe është pse jo edhe për burrje të them se ky libër i ka tre recenzent amerikan, figurat njohura, është i madhi ambasadori amerikan William Walker, recenzent kryesor i këtij libri, dekani i Universitetit Amerikan të Kosovës Christopher Hall, profesor doktor Christopher Hall dhe e, një historiane Amerikani Gjulli Norgard, e cila është një ose shumë e mirë historisë botërorë, dhe ma tre recenzenti në Amerikanë të këti libri, pas taj kërë të verzioni i dytë i libri dalgë e jetë, që ja kam kushtuar. Skander Cekut, vërgjion e Shqip i doktoraturës një me intervenimin atës në Kosovë, rruga e lirisë që thash pak më herët është që kam mojtë shënime gjithë të tërkos kë, kur kam qëndru në malet e berishës, pas taj vjetë e kam botu këtë liber që ja kam kushtuar një luftetari, një herojt rallët luftet shlimtare, komandant shpatës për ferizgurit, cështë ingjenier i diplomuar elektroteknikës i cili notën mësatare në fakultetin elektroteknike ka pas 9.9 vetëm një nanë që e ka pasë gjithë tërë dhe manë studimeve të të ti universitare dhe që është vrarë më njështë dhe 2 prillë vitit 1999 dhe këtë burë është aji cili në ka mahnit me aftësit e ti ushtarake dhe luftarake dhe tërë përvojnë e të ti universitare, teorike, shkëndësare që ka, e ka mësu në Universitetin e Prishtinës e ka zbatuar në praktik edhe në luftën u shtrisintarët Kosovës, që kjo burë është që me bëjler bomba i ka qënë hava, i ka qënë në tanket dhe Bile para dy dite kam pas promovimin e Tetov të, të këti libri edhe në Universitetin Shtetëror të Tetovës. Unë i fshatit Nikaj të Kaçanikot dhe është vra në kufirin Macedonë e Kosovë. Dhe më në kufirin me, me Kosovë dhe Macedoni duke shkuar për armatim sepse i kanë munguar armët për cilë të ka dëshiruar të i ketë sa më shumë për luftetarët e ti. Ky libri e këni pa dhe vetë është botimi gjashtë më radhë, me mm -hmm. gjashtë Tërori, në qashtë ribotime, në botë tërori, sërbis, pushtu, sërbis, shqiptar, në të rori sërbisë poshtuose në bërë shqiptarë, në vërtëti gjashtë do të delë në dritë shumë ake, shpejt. Ate, për ta bajnë një pytje, tëm. pak pytje si ide, për përgjigje shkurt se për du me trajtu edhe në tem që për mua është nga ma interesantët, për mendimin tem, ta një te e vlerësan ashtë, asë ashtë. A ke ndo një mendem, a këshë për shëmë të ardhmen me fut atë projektin tanë, në atë e trurit tanë, me bom një, një liber, e Kosova e pushtuar nga shqiptarët, nga lider shqipi shqiptarët, kështë do liber i mrekulushum, e kam një mikesh shumë e zonja në Suedi, është shkrimtare shumë e njohër rumune, e ka bënë një liber fenomenal, në basë rëdzimit të qausheskut, me titull kush ma dhe Rumanin. A kështë mujtë me bo të Kushma vo dhe Kosovën, ose kush ma pushtoj Kosovën në basë 12 qëshorit? Për fatën tonë të keqë, kjo e di që edhe ty edhe mua në del nga zemrët e plasurë. Këte që e thua, kjo, kjo ide e jotja, nuk është vetëm e jotja, po e veprimtarëve të mirëfilt, e luftetarëve të mirëfilt, e adhëtarëve të mirëfilt, që nashkon me ndja që një dit të bëjmë edhe një projekt të, të një E këshumë shkru bashkë një të një formë të tjilë, ndoshtë edhe bashkë e këshim shkruar, por dhashtë zote që... Në të shumë dhe dhe informatat. që një dit të këthjelen këta burën thojza dhe këta trimën thojza të cilë të e bënë poqavër Kosovë në pas luftës, dhe që të mos në deturojnë të himë edhe asaj punë dhe atyre projekteve, sepse kemi shumë punë tjera më të meshme dhe më të mire për të bërë, dhe unë më ndoj që përderë nuk e bëjmë punën që ta ulim në bankën e zezë, në tribunalin e drejtsisë në tarë, në hakë Serbin, fashiste, gjenocidale, si shtetë të donatë, si shtetë për krimi dhe barbarit që i ka bërë për gjenocidin 200 vjeqarën mbi shqiptarët, unë më ndoj dhe besoj që nuk e kemi fitu luftën endë ndaj Serbisë. Sepse përshë edhe vetë që Serbia fatkesisht me përgjumjen ton, me rënjë në gjumë të thejlë, për të mos thënë kom të thejlë të akademijive tona, të të artë edhe të shkencëve, edhe të Prishtinës, edhe të Tiranës, fatkesisht, Sërbija ka marë rolin e, e, e viktimes, edhe në të kriminelit, pa, është absurde kjo, tepër për absurda, dhe për ndaj, po duhet thëmë, ne kemi punë shumë për të bërë, në intelektualit dhe për të artë e mirëfilt, të i krymë punë të onë, të mos skalojmë në ekstrem të ato projekte të cilët nuk do të dëshironim të i bënim dhe të i shkronim kur. Mirë, pytjen time të fundit e kam për infektimin shpirtror mediatik në Kosovë që ka ndodhë në bas luftes. E, ju e shifni se në të gjitha televizionet të tona, që një hapsirë 10.000 km 4 orë, i kombini 120 stacionet televizive, radio, gazeta, portale, pa fond me një popullat 1.5 milion një nadaldikur, 1.8 milion, të shumica jo njike po ikin. A më ndonë ti se edhe njera prej, eksperimenteve ma dëdhimshme që është bonë në kurrez të kësoj popullate dhe kunder shpirtit të këti populli është pikrisht eksperimenti mediatik që nuk jo donë hapsirë, për shembul, librave të tilë, vëprimtarive tila, na edhimu në thamë publikisht pak të nënë kam gudzim me thonë që ka qenë një direktivë në bas lufte nga Osebeja që gjithë shka mujna me full në këtë vend, mujna me shatë, shka dojmë, me thonë, veç dy senë nuk ban me i përmenë. Mundësisht, njerën hitë se hitë, u qykën, mësë me përmenë fari luftën e u qykës, dhe në njërë absolute mos me shkrujt asë gjë kunder kriminelve A me ndonë që ashtë ba kjo eksperimenti dhe më shumë? Plëtsisht këtë drejtë, bile është njëri prej eksperimenteve më absurde dhe më banale i radhës që është bërë mbi mbi Kosovën dhe mbi popullin tonë të shumë vojtur dhe lirë dhe ky popull nuk e ka merituar dhe këtë eksperiment dhe un un them shumë shpesh fatkeqësisht që Evropa demokratike në thojëza, sepse ndaj shqiptarëve gjithmonë po qëndron edhe më tutje si njerëk dhe ndaj Serbisë fashiste si nën. Kjo është e vërtetë e madhe, edhe më tuti kjo Serbia që ka bërë kërdi dhe barbari dhe mbi të tjertë, edhe mbi Boshnjakët, edhe mbi Kroatë, edhe nuk ka popullë që se ka përgjokë, aja trajtohet si e përgdhelur e Balkanit, dhe kjo është plëtsisht me fajnë e Evropës demokratikën thojza, dhe po të mësisht e Amerika, një zëtë e dinë që ku dhëtë ishim nësatë dhe s'ka pas teori që unë e ti sot ta trajtojmë këtë temë ka shtë dhimshme mirë, po eksperimentet nga më të poshtrat në botë, nëse ka bëhë dikush për i ndërkomtarve, i kanë bërë pikrisht me Kosovën dhe për Kosovën dhe rrëth Kosovës pas luftës, duke ju dhënë të drejt, edhe, si që të popullë, edhe macës e kucës të bëjnë radio, televizione, gazeta, portale, elektronike, tjërë, tjërë. Pra ndaj, ashtë, ashtë kjo edhe drejtus të media, kush i drejton mediat? për shemë në Kosovë, kush dëminon? Te... Fatë kështë që shumë minë se drejtuze, janë më janë të gjarë, të jedinë fort mirë që pas kësaj në lufte të pa barabart, pas gjithë i të derdhur, ashtë shumë njerë kanë doktoruar, jedinë fort mirë dhe të jedha kretë botë edinë, pa kur farë pa kur farë vlerë, sa so që gati nuk me të ministrë asë të gjarë të rektarë po u bëhe dhe doktorë shkence. Po ka ma vetë vrasi për këtë popullë se të gjarë të rektarë të u bëhe doktorë atë shkencës dhe sot i ki profesore të të në më rënë më mend. Kjo është vetvrasja e radhës që i është bërë këtij populli dhe po i bëhet këtij populli. Dhe prandaj duhet të them që ë po ngrit, pa po vë disu ky popull në atë nivel që e meritojmë ne dhe që niveli i kulturës dhe edukatës të frymës së mirëfillt patriotike dhe të edhe dashurisë të arrijnë në atë në atë shkollë ku vërtet duhet të ndodhë një revolucion kushtimisht po them kulturor, i ngritjes së vendjes kulturore, patriotike, shpirtërore të këtij populli, edhe që më trapas kriminalët edhe u edhe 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 këta tujar të cilët po po e po, administrojnë Kosovën bashkë me kriminalët serbë po është edhe vetë një të katër të Kosovës edhe së të kësa i dite po e administrojnë, po e menajojnë kriminellet sërbë, të njëtit që kanë bërë krimi dhe e ndrehabilitut gjithë, fatkisështë, dhe gjithë i kin librin tim emra dhe me mbi emra, kur kanë bërë krime, dhe ma nuk duhet ma me hullumtua këtë kuzet, do si tre, kriti kin librin tim, 330 emrat kriminele o sërbi ki në bastë komune, në mirë kronologjike që kanë bërë krime, dhe ku kanë bërë krime. dhe për endaj po të them, për deri sa të mos vetëdisohet këj popull, deri në atë shkallë, sa që e, të hiqen, të eliminohen, po të them në formë demokratike, o jo, me pushën kra, të eliminohen nga skena politike, matrapast, të gjart, kriminalet që që po shtruan kaq shumë kët popullë dhe kët vend, ne edhe më tutje do të cilim në rrëdhëve dhe Evropa edhe më tutje do të talët me leve dhe sepse nuk do të lejoj me këtë nivel, me këtë standart që e kemi sot të shkoj ati ku e kemi vendin në familje ma dhe vërpjone. Sot, plana falimderit shumë edhe suksesën projekte tua të ardhëshme. Falimderit shumë edhe për i theje, bashkë mendimtar, bashkë dhe bashkë me lajmë zeka, që ma dhe mundësin të them diska më shumë rrëth kësaj dhe primtarije tonë të, të përbashkët, sepse thash këto nuk i kam shkruar onë, por i kam shkruar me ekip, me shok, me miq, me bashkëluftetar, bashkëmendimtar, dhe kjo punë e jone përbashkët duhet edhe më tutje të vazhdoj, ke, kemi një rrug të gjatë drejt një finale të madhe, e cila është e pashmangshme, drejt bashkimit komtar, bashkimit trojve shqiptare, po e shohem edhe vetë që caku, kryesor dhe final, i, jo vetëm i dëshirave, po dhe i ëndrave shumë shekullore të këti popullet shumë vujtur, është bashkimi i kombit tonë i trojve shqiptare, sepse nëse vazhdojmë edhe më tutje të të parcializohemi, të ndahemi në interesa partijake, ideologike, e klenore, efisnore dhe regionale edhe më tutje, e, do të, të sakrifikohemi për të keqen tonë dhe për të tonë. Unë shumë shpesh e thëmë para studentëve të mi, shembull më të mirë me unikat për për një demokraci të mirëfillë dhe të vërtet nuk keni ku më shku për të Amerikës smër në Amerikën. një superfuqi botërorë që botën e sjellë ngishtë me mençuri me dije me shkencë me ekonomi me industri me të gjitha dhe i ka vetëm dy parti ndërkësh Kosova jon e për gjakun e dërmuar më shumë se 40 parti politike nuk mund të funksionojë mirëfillë kjo Kosovë me gjithë këto interesa të ngushta personale, partijake, okay, private, klanore dhe prandaj po kam dëshirë që ky emision i yni sa do pak të ndikoj pozitivisht edhe të jetë një mesazh te krenia jon, sidomos te krenia sepse te edhe që krenia është është fuqia magjike e çdo populli dhe çdo komi prandaj edhe shqiptarëve që të ndikoj pozitivisht dhe e, edhe ata të bindën se vetëm me punë, me, me një edukat mirëfillt, me një patriotizëm dhe me një advetarizëm të mirëfillt mund të shkojmë përpara dhe mund të arrijmë në çakun e dëshiruar në finalin e madhe të quajtur bashkimi kombëtar. Faleminderit shumë, shumë që madha këtë rast dhe këtë mundësi, sepse un ti e din që jo rrallë herë kam dhënë intervista e prononcime të tjera të tjera, por në asnjë rast nuk më ka dhënë një mundësi me fol një orë për veprimtarinë time dhe tonë. Ëh bile bile pashmangshëm që i falenderohen edhe besim ëh dinës edhe Naim Abazit, më falë, ndoshta, nuk e kështë kuptanë kët, jo, këtë intervenim këtë falë nëherimi, kemi me shtë jo, dytë dhe... Edhe i falë shumë që kanë Po thuaj sa ata, ata janë gati të vetëmi që më kanë as dhonë, as dhonë as as mundësin as as të, as të tregoj diska rrëth kësaj dhe primtari gati 20 vjeqare në përbot dhe në për Evropë, sepse edhe emisionit e tyre janë shumë atraktive, ato spektakle janë shumë tërhesë, mirë po nuk ta japin mundësin që ti t'jesh musafiri kryesor, sepse ato ka shumë musafir në ato spektakle. Dërka kësë misioni i është shumë i veçantë, shumë specifik, që ta jap mundsinë me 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 thon diçka më tepër dhe prandaj faleminderit shumë. Kliur, Jam në. i privilegjuar që kisha rastin të bashkëbisedoj me një bashkëluftëtar, të denjë dhe të mirëfilltë shqiptar. Ne falenderojmë shumë edhe madje duke pas parasysh se në shumë emisione bën reklamë edhe sugjuku edhe byreku, unë kam kënaqësinë me ta reklamoj librin tanë Kali edhe dhe dhe një botë të re që të gjithë bashkat dhe se në hulumtimet e mija del që emisionim emisioni emisionim i shikushëm në mërgat bashka të bashkat dhe tarë të një ashtë shqiptare kush ka dëshirë me bleket libere që unë javë rekomandoj tableni për të fmive të jujë dhe për hirtë që t'javë jepë një migjëve të jujë në gjute huja, mundën e lirishtë me u drejtu në redaksin ton edhe me e bo përosin e libret për mes emisionit parotla Falenderit shumë dërruar të lëshikus, ne dorish jemi prapë të martën e arshme, dhe re atër natën e mirë shqiptarë, ku do që jeni, nga gjitha trojët shqiptarë dhe jashtë tyre, falenderit shumë sidomos ju të dashur mërgjimtarë, që ju vërtet i do një trojët shqiptarë pahile e me zemër të vërtet. Natën e mirë. <të>